Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Voin, mirë se takohemi së bashku në rubriken intervist, gjatë së cilës së do njoftoheni me një vajzë e cila vërtet ka talent. Mbi talentin e saj do mësoni gjatë intervistës tonë në vazhdim, duke qënë se është një talent ndryshe nga të çfar ju keni pasur mundësi të shikoni her pas here në ekranin e televizionit Voin. Bëhet fjalë për Elma Gjokaj, e cila vërtet që në vogli, që e vogël, ka treguar se ka talent në art. Dhe të mësojmë se çfarë arti din ajo të bëj dhe sa bukur din ajo ta bëj. Elma, përshëndetje dhe mirë se të gjetëm. Mirë se keni ardhur. Atëherë Elma, unë siç e paralajmërova ti vërtet je një vajzë talentuar që e vogël ke treguar se ke prirje në artin e bukur të vizatimit, por të metodave të ndryshme. Atëherë unë dua të di kur ke filluar ti të vizatosh, në cilën mosh? Arti ka qenë pjesë e jetës time që më në moshë të vogël. Dhe shtysit kryesor të këtij, pra të kësaj pune, kanë qenë familja, por gjithashtu ka qenë edhe ndihmësi drejtorit Xhemal Dacic, tek i cili kam shkuar në disa orë të kaligrafisë. Sa e rëndësishme është piktura në jetën tënde? Piktura është vërtet një dhuratë për mua, sepse më lejon të kem një kuptim më të thellë të emocioneve të mia. Dhe gjithashtu me lejon të jemi hapur ndaj ideve dhe përvojave të reja. Prandaj piktura vazhdon të më hap mendjen dhe zemrën. Çfarë më së shumti ti ke dëshirë të pikturosh, të hedhësh në letër apo materialin të cilin e përdorti? Më thënë se rregullorët islamike nuk na lejojnë të merremi me skulpturë dhe të vizatojmë, si të them, njerëz apo kafsh. Arti islam u bazua në shkrimin e bukur të tekstit apo kaligrafis dhe zbukurimit e vetë të tyre. Kështu që u zhvillua kaligrafia më e pasur dhe më larmishme e kohës. Kështu që unë kam pasur gjithmonë dëshirë të këtë kaligrafi të shprehi në vizatimet e mia. Çfarë është kaligrafia, duke qenë se nuk është se të gjithë e dim se çfarë është në të vërtetë? Kaligrafia është arti i shkrimit të bukur të dorës me anë të lapsit apo me anë të furçes, bojës dhe ose veklave të tjera të shkrimit. Tekstet e shtypeve kaligrafike janë pothuajse gjithmonë ajetet kuranore apo disi rrallë mund të jenë edhe hadithe ose thënje e tekstet e tjera. Sa kohë ty është dashur që ta mësosh kaligrafin këtë metodë? Është dashur boll kohë. Por ja që ti tani e ke përvetësuar dhe di për mrekulli që ta bësh. Kryesisht cilat janë metodat e tjera të cilat ti praktikon? Është vetëm kaligrafia apo shpalos mbas edhe ndonjë tjetër metodë? Gjithashtu bëj edhe metodën mandala, në të cilën e përdori edhe kaligrafin në të. Dhe mjetet cilat i përdori për më së shumti për të janë gjyrat akrile dhe furçat. Çfarë ty të frymëzon më së shumti për të pikturuar? Frymëzimet më së shumti marrë nga aplikacione të ndryshme, por gjithashtu më frymëzojnë edhe klientët duke mi dërguar idejat e tyre dhe unë mundojmë që ato idejat i shprehin në mënyrën më të bukur që mundëm. Qësa kohë merresh profesionisht me këtë art të bukur, dim që si që dhe përmënde ke klient, ke filluar të shesësh punimet? Që kur fillova të merrem seriozisht me këtë, apo si të them profesionalisht, ka qenë që në mosh 15 vjeçare, apo mund të them që në fillim të shkollës së mesme, po kam filluar që disa muaj të shes punimet, sepse e dija që në këto vendet nuk kishte shumë njerëz që bënin këtë punë, kështu që thash pse mos t'ja filloj. Dhe sa janë të interesuar njerëzit që të blejnë, të bëjnë porositë këti? Sa e kënaqur deri tani? Deri tani jam e kënaqur mjaft. Atëherë, të ardhurat nga këto shitje, sa janë të mjaftueshme, sa ty të përmbushin dhe të plotësojnë gjithë atë çfarë ti ke punuar dhe ja ka vlerëtur për ta punuar dhe për ta shitur punimin tënd? Të ardhurat mund të them nuk janë të këqija, por tani është vetëm fillimi, kështu që duhet një herë ta blej materialin dhe aty shkojnë boll harxhime, kështu që do të shohim më vonë. Sa kohë ty të merr një punim, një porosi? Për shembull, një punim mund të marr
deri në një muaj. Më së pak ti një javë. Sa punime ke bërë deri tani? I ke numruar? Jo. Jo, më mori mendja. Kam bërë boll. Kam bërë boll, saktësisht nuk e di sa. Por mjafton. Atëherë, ke marrë pjesë në ndonjë gara apo në ndonjë ekspozitë qoftë edhe në shkollën ku ti ke përfunduar, shkollën e mesme pranë medrese? Në gara nuk kam marrë pjesë ende, por kam marrë pjesë në një fletush shkollore, e cila është quajtur ikre. Por shpresoj që nëse do të kenë ndonjë garë do të marrë pjesë edhe në to. Po sa i përket, sërish duhet të kthehem tek bojra, tek materialet të cilat ti i përdor, sa i përket bojrave, materialit, a është i kushtueshëm dhe ku i gje kryesisht për t'i blerë? Materiali është mjaft i kushtueshëm, sepse për arsye se për ta pasur pikturën me kualitet të lartë, duhet ta kesh edhe materialin me kualitet të lartë. Po sa i përket të bojrave, materialeve të cilët ty të nevojiten, ku i blej kryesisht dhe a ka në Maltëzi? Po, ka në Maltëzi dhe i blej në librari. Janë të kushtueshme ato? Po, janë mjaft të kushtueshme për arsye se për ta pasur pikturën me kualitet të lartë, duhet edhe materialet të jenë me kualitet të lartë. Atëherë, unë do doja që tani natyrisht edhe të komentojmë këto piktura të cilat ti ke vendosur mbi tryezë dhe të mësojmë diçka më shumë në lidhje me to. Janë disa, por neve do ndalemi vetëm tek një pjesë e tyre, gjërsa tjera të natyrisht gjatë bisedës tonë edhe do kenë mundësi shikuesit të shikojnë dhe natyrisht të japin mendimin e tyre vetë. Atëherë, çfarë kemi në pikturën e cila është ndarë në tri pjesë? Në të parën pikturë shkrua në arabisht, subhanallah, që do të thot i lartësuar dhe patmeta është Allahu. Mua me interesën edhe metoda tjetër të cilën ti e përdor, përveç kaligrafit, ishte metoda si u quhet? Metoda mandala. Mandala dhe është pikërisht piktura lart, apo jo? Atëherë, Elma, unë këtu shoh në tavolinë që ke edhe disa punime të tjera, dhe unë do doja që të më tregoje pak më shumë në lidhje me to. Këtu shoh se është pikërisht ajo ikra që ti e përmende, fletushka e shkollës. Po, kjo është e para fletush në të cilin kam marrë pjesë. Ky është punimi joti? Po. Interesant, do thotë ti din të bësh edhe gjërat e tjera, jo vetëm me kaligraf apo dhe me mandalen, apo jo. Kemi ndonjë tjetër mbas e pikturë tënde brenda në këtë fletush? Po, kam në këtë fletush tjetër. E shumë interesant, vërtet. Edhe këtu besoj është edhe e përshkruar, se çfarë ti ke punuar apo? Jo, nuk është e përshkruar, por dikush ka shkruar një esej, si të them, në lidhje me të. Në lidhje me të. Shumë interesant. Dua që edhe të komentojmë dhe të shikojmë edhe punimet të tjera, shof se këtu e kemi edhe me dresen, nësa unë arrita kuptoj. Po. Nga punimi jotë, vërtet interesant. Kur e ke pikturuar këtë? Në vitin e 4 të medreses. Vërtet shumë e bukur. Shof një shishe, e cila vërtet me ka bërë shumë përshtypje, dhe brënda në të ke zemrën, apo... E cila po. E cila po lullëzonë, no? E cila po lullëzonë. Para sa kohë shë ke bërë këtë vizatim? Dhe sa kohë nga i inspiruar? Nuk e di. Me duket se në vitin e parë, po në të dytin vitë. Vërtet diçka shumë interesante dhe lëm për të dëshiruar. Këtu me çfarë bojra shke punuar? Shof se janë bojra të ndryshme? Po, me ngjyrat e ujit kam punuar dhe mjaft kohë më kam marrë ti bëj. Sa kohë të është dashur që ta bësh gjithë këtë punë? Ndoshta 2 javë. 2 javë, po. Vërtet shumë interesant. Unë të doja diçka edhe të punosh për ne në këto momente, në qoftë se ke mundësi të paktën ndonjë punim që ti e ke në punim më sipër, por përpara se të vazhdojmë tek ai punimi, dua të ndalim tek ky punim i cili vërtet është shumë interesant, gjithë këto xixa apo si ti quaj. Sa mirë din që ti vendosësh mos dalin jashtë kornizave që është e paraparë. Po, duhet shumë kohë për t'i bërë, se duhet t'i bësh me... Besoj shumë kujdes? Kujdes, po. Dhe, si që po, thua dhe shumë kohë, sa kohë të është dashur të, vërtet? Gjithashtu më është dashur gati një muaj, tak. Afro një muaj. Po. Është në base ndo një porosia, po, thjesht? Jo, për medresen e kam bërë. Për medresen. Po. Ti në medrese, faktikisht, edhe ke në mure të medreses edhe disa punime tua të kapura. Sa punime?
Nuk e di saktësisht, vetëm se e di se në vitin e 4-të më kanë kapur një punim shumë të madh në mur. I cili është punuar, cili... besoj, me muaj, ja? Po. Vërtet, diçka maramënëse. Atëherë, Elma, unë do doja paksa ti të pikturosh dhe pastaj të rikthehemi për të biseduar edhe në lidhje me studimet tua, duke qenë se ti je edhe studente tani më. Po. Ti more një ngjyrë apo jo? Po. Çfarë ngjyrë është ajo? Ngjyrat akrile. Akrile, ngjyrë kafe apo si Bordeaux? Po. Dhe po vazhdon ta ngjyrë si mandalën të cilën kam filluar ta punoj. Është mbase porosi kjo apo? Jo, nga qefi e kam mbar. Për dëshirë. Ke mbase ndonjë porosi? Po, kam pasur boll porosi, por... Për momentin i ke përfunduar? Për momentin i kam përfunduar të gjitha. U shpresoj që mbas intervistës tonë, porosit nuk do ndalen, por vetëm do kesh porosi dhe ti të punosh sa më shumë. Ky punim më duket vërtet shumë i madh si punim dhe besoj edhe i vështirë, apo jo? Po, merr shumë kohë. Për shembull, këtë bojbarin e kam bërë për një muaj. Për një muaj. Tani edhe një muaj besoj do marrë kjo ngjyra tjetër. Tjetër. Ke edhe ngjyrën e verdhë, shikoj. Çfarë ngjyrë tjera do kesh në këtë punim? Ngjyrë jeshile, ngjyrë kafe. Ato janë të gjitha. Në fund do të dalë si... Ato do kombinohen. Si... Po. Herë njëra, herë tjetra. Po. Dhe në fund si do dalë? Si të them, do të dalë si ngjyrë kafe krejt. Përzier me disa boja tjera. Shumë interesant. Po mesi, si do jetë mesi? Mesi do të shruaj diçka me kaligrafi. Me kaligrafi. Po. Pra i përdor dy metodat në një punim. Po. Mandalën dhe... Bojna nuk është se mund të prishen apo jo, të lëshojnë boj, të përzihen njëra me tjetër. Jo, sepse janë ngjyrat akrile dhe nuk mund të lëshojnë. Nuk mund të ndodhë diçka e tillë. Ndonë një herë që bën ndonjë gabim gjatë ngjyroses apo gjatë punimit dhe të nervozosh pas edhe ta ngrisësh punimin? Jo, nuk më ka ndodhur ta ngrisë punimin, por më ka ndodhur të gaboj, por gjithmonë mund të përmirësoj. Ta përmirësoj, po. Me çfarë? Ekziston ndonjë korrektor apo
E ta përfundoje këtë punim, por unë dua të ndërpres, duke qenë se ti këtë punim do e përfundosh dal nga dal, kur të kesh më shumë kohë, duke qenë se neve sot kemi ardhur për ta marrë kohën, do të bisedojmë edhe pak sa në lidhje me personazhin ton, sepse ti je sot personazhi i jon, dhe dua të di sa i përket studimeve, çfarë ti ke regjistruar? Kam regjistruar Politeknikën UDG. Po, dhe ja, në cilin vit? Në vitin e parë. Pse bërë këtë zgjedhje? Për arsye se është diçka që ka lidhje me artin, kështu që arti mua më shkon mirë, prandaj zgjodha të marr këtë drejtim. Dhe si po ecën deri tani, duke qenë se jeni edhe duke mësuar besoj online, ose mbas edhe shkoni paksa në ligjërata, sa e kënaqur? Një javë kemi online, kurse një javë kemi të shkojmë në ligjërata. Dhe deri tani jam mjaft e kënaqur, por si çdo student në fillim është pak si zor, derisa të përvuhemi. Besoj ke arritur që ti zësh të gjitha ato, duke qenë se ke pasur kolokviumet e para, provimet kanë filluar. E ke gjetë vetën, besoj nuk është vështirë. Nuk është vështirë, gjithçka mësohet. Gjithçka mësohet. Ku e shikon të ardhmen tënde? Bas përfundimit natyrisht të studimeve. Nuk ku do të dëshiroje? Nuk e di se ku do të më pruja ardhmja, por e besoj që do të jetë diçka që ka me qenë mirë për mua. Diçka që do ketë lidhje me artin që ti bën me këtë art të mrekullueshëm që ti di ta bësh? Po, e besoj se do të ketë. Ke menduar mbas në ndonjë ekspozitë apo diçka që të gjithë ta kemi mundësi edhe më nga afër, të shohim punimet tua diku një ditë? Deri tani nuk e kam menduar, por ndoshta në të ardhmen do të jetë ndonjë, do t'ju lajmëroj. Dua të falenderoj Zotin shumë për talentin që ma ka dhënë dhe fjala e Zotit do të jetë në çdo pikturë që e bëj. Edhe unë të falenderoj ty Pamas që shpalose talentin tënd me gjithë shikuesit e televizionit Bojnë. Shumë faleminderit dhe të dëshirojmë shumë suksese. Faleminderit juve. Miq të nderuar, ju falenderojmë edhe juve për vëmendjen, duke ju dëshiruar shikim të këndshëm të programit tonë në vazhdim. Miropafshim.